Faleminderit kryetar. Në bazë të rregullores së këtij kuvendit neni 69 dhe 71 kërkoi themelimin e një komisioni parlamentar që do të ishte marrë me hetimin e veprimtarisë së shërbimit informativ të Kosovës të njoftur si shek. Kjo kërkesë asnjëherë nuk i amneston shërbime të tjera informative, sa për sqarim. Kërkoi që ky hetim sqaroj disa gjana themelore lidhur me shërbimin informativ të Kosovës. Mbi cilën bazë legale veproi ky shërbim? Cila ishte organigrami i këtij shërbimi? Cila ishte struktura dhe hierarkia e këtij shërbimi? Kush ishin punëtorët e këtij shërbimi? Sa punëtor kishte ky shërbim? Si financohej ky shërbim? Kush e financoi këtë shërbim? Pse e financoi këtë shërbim? Sa parë morën këta njerëz? Çka bën më ato parë? Kujt i raportoi ky shërbim? Dhe si i raportoi? Kush e mbikëqyri këtë shërbim? Dhe si e mbikëqyri? A krijoi dosje ky shërbim? Për kë krijoi dosje ky shërbim? Ku janë ato dosje? A u shuh ky shërbim? Nëse u shuh, dhe si u shuh ky shërbim? Mendoj se këto janë pyetje themelore, tepër të rëndësishme për shtetin e Kosovës, për popullin e Kosovës. Andaj parlamentarët dhe grupet e parlamentarëve kanë thënë sa herë publikisht se do ta mbështesin iniciativë të tillë me qëllimin më të mirë për vendin e ligjin, zhvillimin e ekonomik të vendit, kërkojmë mbështetjen. Unë kam filluar me mbledhjen e shkrimeve. Ju lutem që të mbështetni këtë iniciativë, duhen s'paku 40 shkrime për fillimin e kësaj hetësie tepër të rëndësishme për popullin dhe Republikën e Kosovës. Edhe një herë, asesi, kjo iniciativë nuk i amneston shërbime të tjera informative. Faleminderit.